nëse ka një vend që nga halli mund zgjedhësh kur thonë do të degdisim, është Berati, edhe pse në atë kohë, dhe jo vetëm në atë kohë, por edhe në kohën kur unë vijam Berat, për para sa ne të merim detyrën, Berati ishte një magji e fshehur, ishte një bukuri e mbuluar me shumë re pluri dhe e rrethuar me shumë errësirë. Dhe për hir të vërtetës, një nga shëmbullëtyrat më kuptimplota të degradimit të vazhdueshëm të Beratit ishte edhe gjimnazi Babdut Karbunara, flas fizikisht, pavarësisht se në hapësirat e tij vazhdonin të mbanin ndezur dëshirën për dije dhe dëshirën për të përcjell dijen tek nxënësit, drejtoria edhe mësuesit që janë këtu sot si pjesë e historisë së këtij gjimnazi. Dhe sot Berati është krejt tjetër. Është krejt tjetër dhe në këtë pikë kam lehtësinë e të thënit të fjalëve më të mëdha, sepse edhe vetë opozita e përfaqësuar nga Dhori Kule nuk më kundërshton dot që Ervin Demo i ka dhënë Beratit një shtys të re dhe ka sjellë për Beratin në shumë pak kohë më shumë se sa është bërë në Berat për shumë kohë. Natyrisht që Ervini është një djalë nga Berati që deri tani i ka ndihur fati, sepse ka kaluar nga dora për kujdese e Dhorit tek dora për kujdese e Imja, pra ka marrë më të mirën dhe nga opozita dhe nga pushteti në aspektin e vëmendjes, por unë dua ta nënvizoj punën e jashtëzakonshme të Ervinit, sepse kjo shkollë nuk do t'ishte bërë dhe nuk do t'ishte kaq mbreslënëse në rast se nuk do t'ishte vizioni dhe këmbgulja e Ervinit për të marrë mbështetjen nga Ministria e Arsimit dhe nga qeveria, që po shikoja disa të dhëna në këto 11 vjet ka ndërhyrë në infrastrukturën shkollore, qoftë për ndërtimet e reja, qoftë për procese rikonstruksioni, më shumë se sa ç'është ndërhyrë jo në 23 vitet përpara sa ne të merrim detyrën, po në afro 45 vjet. Dhe puna flet, faktet dhe veprat flasin, si që flet edhe kjo godinë e cila nuk është thjesht një vënd ku ka disa klasa, por është praktikisht një qëndër e re dijes dhe një qëndër e re komunitare për Beratin. Pasi këtu janë të gjitha, që nga ato që duhen për orët e mësimit, tek ato që duhen për orët pas mësimit, që nga klasat dhe muret me hije të rënd të orëve të matematikës, deri tek hapësirat për sport edhe për kulturë dhe aktivitete artistike.